Zonja dhe zotrin, jemi këtu bashkë në këtë ditë të gjatë, mund ta themi ashtu, nga ora 12, po presim që të kemi një votim në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë për parë nëse po arrihet shumica e kërkuar prej 2/3 të deputetëve të Kuvendit ose 80 vota që do të ndryshonin kushtetutën dhe me këtë të hapet rrugat për integrimin euroatlantik. Se çfarë saktësisht po ndodh në Kuvend, po presim që të nisë seanca nga çasti në çast, ndërsa këtu jemi mbledh bashkë me miqtan të Klikut. Nanën time të djathtë, kam kolegun tim të dashur, zotrin Aben Arkuceri, ben mirëse jemi, falënderit shumë. Në këtë kohë të pa kohë që po shihemi këto, kemi profesorin Berselen, profesor falënderit shumë qenët, mbrama, dhe mikun tonë dashë, Albert Muslion, Albert, mirëse jemi. Një knatësit jemi bashkë këto, dhe ju falëndroj që jarën me një afat kaq të shkurtur kohor, do të shohim tash në Kuvend nëse po arrim të lidhemi, sepse jemi në pritje të seancës, e cila do duhej të paktën në pjesën e dytë të mbrëmjes të na tregon se janë apo nuk janë ato 80 votat. Të gjithë po pyetemi këtu, të gjithë po vëmë bast për ditë se apo bëhet apo s'po bëhet. Tani po duket sikur ka një falloj taktizimi në aspektin kohor apo po blihet koha apo jo. Do nisem me këtë Arben. Ki mendim për këtë apo çfarë saktësisht po ndodh në Kuvend derisa nuk mbledhen do provojmë të lidhemi edhe me gazetarët që janë atje. Por realisht nëse mundohemi të gjejmë racionalitet zhvillimeve të ditës së sotme dhe nëse fillon seanca që siç duket ne shohim që një pjesë e madhe deputetëve kryesisht pozitës janë mbledh, unë besoj që nëse nuk është i siguruar numri i nevojshëm i deputetëve, seanca nuk fillon. Edhe tash jemi diku në ora 22:10 minuta, unë mendoj deri tash duhet dihet, do të thotë që janë 80 apo nuk janë, do të thotë 80 vota, atë sa janë të mjaftushme për të hapë debati për ndryshimin e kushtetutës në bazë marrëveshjes të presbës. Mirë po, më bën optimist, edhe tash besoj unë shumë shpejt, ndoshta edhe ose do të demantohem, ose do të jetë e vërtet, po, më bën optimist një farë forme preskonferenca e VMRO, dhe për mes, preskonferenca e fundit, në të cilën, paktën si gazetar arrita të kuptoj që është një farë lloj paniku tek ata, ose një farë lloj dorëzimi me ato akuzat që pas një argument ishin, tash nuk du të fute me në të vërtejta apo jo, të pak nuk u ofru. Dhe nga jo pres konferencë, nga përvoja ime që gazetarë flasë në ndur zhvillimit Maqedonisë, mjep me kuptu që një farë forma ata veç jënë të dorëzumë në atë, do të thotë, në atë presionin të gjithë ditës që e kam bërë për pjesën e deputetëve tyne që mos të përkrahin në ndryshimet kushtetuese. Gjithashtu edhe disa reagime në Facebook të disa deputetve, disa flasë kryesisht pozitës, po e funksionarëve të pozitës, përmes disa fotove relaksuese e tjerë, edhe kjo më jep një farë elementi që më duket që ka mundësi që sot vetëm të fillohet, nuk duhet edhe vetëm edhe një dy reshta, do thotë kjo është veç fillimi. Do thotë duhet të kemi edhe një votim apo dy votime tjera janë në finale, do thotë kjo veç fillimi i procesit. Mirë po duke se fillimi më i vështirë, pastaj do të shkon pak më hapi parë. Hapi parë ende nuk është thellë taktizim apo jo, profesor? Ka qenë një ditë e vështirë, besoj dhe është të të presim edhe këto minuta, po unë jam i mendimit që sa e njohë përsa artë me zotin Talat Xhaferi që... Në këtë tavolin ju i fundit e patë krye parlamentarën, e pa me një postim para një ore, eventualisht... Jo, nuk e kam pa zotin Talat Xhaferi, a është i zënë. Dhe pa me një fotografi në Facebook, para një ore, një ore gjysë. Jo, ajo është një fotografi... Fotografi vjetër, a? Jo, e vjetër. Po, me sa e njohë unë atë, dhe më thanë, nuk do të filloj seancën nëse nuk janë të siguruar numrat, mendoj unë, se nuk kam dhe informacion, po mendoj unë, nga ajo që e njohë sa afërmi. Nëse dhe të filloj seancën, atër besoj që është arritë numrit e 10, dhe që presojmë që të arrihet këj numër, sepse të gjithë qyetarë që janë akë dhe besoj që gjithë qyetarë mund të jetë para televizionit tani, dhe do të shofë se ka këtë qkoj e ardhëmja e tim. Sepse në varet një ardhëmë, themi e ardhëmja ajo që është vendase, vendore, mëndë e ardhëmja rajonale dhe ardhëmja gjë ndërkomtare, sepse nga sot do të shifë se si do të duket në të ardhëmën harta geografike apo geopolitike, në aspekt geopolitik, në aspekt rajonal dhe në aspekt vendor. Ka do të mare, dhe ma thamë, ka do të mare me ndion dhe unë, ne shumica për nesh nuk e besuar që do tjetë ka të fështirë. Kemi thënë që me ardhe në pushtet lësë dhe mëzë dhe me thënë do të ndryshojnë ca gjëra, por do shta do të ishte edhe një gabim që shkua në referendum, pak u zbeha jo
themi ai optimizëm, edhe pse palët shqiptare e than partitë politike shqiptare, qoftë BDI-a, qoftë edhe partitë tjera, shqiptare e than që nuk ka nevojë të shkohet referendum sepse vështirësohet më tepër situata dhe kjo doli, dhe u pa e qartë që vërtet u vështirësua dhe ne tani që po flasim na duket ndoshta ku ta di unë, po pasoja që janë shumë tranta sepse unë si qytetar i Maqedonisë nuk do të ndjerë i sigurt në këtë vend nëse nuk do të ratifikohet, domethënë kjo marrëveshje. Atë do të hym në skenare të cilat besoj që pa pesimiste. Pse mendoni kështu? Po ne mendojmë të dy variantat tani. Unë jam optimist nga natyra dhe jam optimist dhe besoj që nëse fillon seanca. Është deklaruar goxha pesimiste, nuk po, vina i sigurt nëse besoj nëse sot nuk fillon seanca, atë besoj nga e mërkura, besoj me ardhen e përfaqësuesit nga Departamenti i Qeverisë Amerikane. Besoj që mandej nga e mërkura mund të ketë një tentativë tjetër dhe besoj që kjo duhet gjendet një rrugë zgjidhje sepse kjo nuk shkohet. Status quo normalisht që ka lënë pezull të gjithë. Të gjithë janë në ankth, janë qytetarët, janë skena politike, janë skena biznesore, edhe ju me të gjithë. Thonë dhe nuk mund të tolerohet, më nuk mund të shkohet më tutje që kështu dhe kësaj pune do të më ja lithat, si themi, veshin. Jo veshin, po si themi, kalit që ja lidhin atë. Ma kullaj, duhet të vahjekin veshët. Ose do të vahjekin veshët, si thotë Berti. Ma mirë kështu. Por, besoj që, edhe shpresoj që tani të ndodhë. Në pritje, Albert, apo taktizon pushteti, absolut, shumica, apo absolut, ku po shkojmë, para se të lidhme me kolegun tonë nga kuvendin. Po të shkojmë, se po më duke se kemi lidhje, Albert, nëse më lejon, të dëgjojmë prej kuvendit që kemi zymer, nuk e di, apo dëgjohemi, ne po të shkojmë prej studios këto, të neve nuk në ashe me siguri, po në thujt lutëm cilat të në trejat, po shkojmë kuvendin nuk është kitë ullëset, nuk janë deputet në gjitha ullëset e tyne. Vizualisht, këte po shkojmë. Në thujti që apo ndohëm kuvend, lutëm. Përshëndetje Fatmi, përshëndetje për misafirët në studio, në çdo moment, siç më informojnë nga kabineti i kryetarit të kuvendit Talat Xhaferi, pritet të filloj seanca maratonike e cila ka zgjatur e cila nuk filloj në kohë siç informuan. Në kuvend, në sal ndodhen shumica parlamentare e deputetve, LSDM-s, BDI-s dhe gjithë partitë shqiptare, ajo e PDSH-s, Alianca për Shqiptarët, gjithashtu. Edhe ndërsa në sall për momentin nga opozita është vetëm koordinatori së bashku me një koleg të tij në sall, në çdo moment siç thash edhe një herë pritet të fillojë seanca. Ja, po më dëgjon. Zymera, po më dëgjon. Të bëjmë më thjesht, lutem shumë. A janë deputetët e VMR-s në sall? Edhe një herë Fatmi. A janë deputetët e VMR-s DPMN-s opozitar, a janë në sall? A janë në kuvend dhe a janë në sallë? Vetëm koordinatori i grupit parlamentar të VMRO DPMN-s Dragan Danev së bashku me një koleg tij në sallë, dërsa deputetët tjerë ndodhen në hollin e kuvendit. Mirë, do të jemi edhe më vonë direkt me kolegun tonë i cili është në kuvend. Të presim se kur do të nisëm me siguri Zymer do na njoftoj me kohë. Faleminderit Zymer shumë. Kjo është e fundit, po pret çdo moment i njëjta lajm është që të dinë edhe shikuesit tan se nuk është që spundohet kurrë në kuvend deputetët, paktën ata të shumicës janë ulset e tyre, VMR-s nuk janë përveç shefit të grupit parlamentar. Tani apo taktizojnë të dyja palët, pa. Edhe opozita, edhe pushteti. Unë mendoj se kemi tre palë. Tri palë. Pa, kemi palën e opozitës, e cila kërkon një shumicë të kualifikume. Kemi palën e opozitës, e cila tenton t'i mbroj ato plastinat cilat i ka në atë grupin e vetë. Edhe grupi i tretë është grupi atyre cilat një të mbindë se duhet votojnë, por realisht kanë rezerva, veçanërisht mas referendumit, si ta realizojnë atë edhe më të balafaqonë me gjitha ato kërcnime cilat fatkeqësisht VMR-ja i prezenton si kërcnime të palës tjetër. Nga jashtë. Po ne dim edhe kanë ndodhur ajo edhe para referendumit, ku kërcnimet e VMR-s ndaj deputetet vetë ishin evident. Ajo ishte një farsë e cila u realizua gjatë referendumit. Nga njëra anë publikisht kishim qëndrim neutral për referendumin, nga anë tjetër kishim... Do me njësë kuvende. Po, ja blet. Nga anë tjetër kishim një punë të përdiqme, të antarësis, të aktivistve që mos dilet në referendum. Mendoj se kjo ndodhe dhe sot, a vetë fakti që ka deputet të opozitës të holi, mje shpresë dhe optimizëm, se vetë fakti që mund të filloj të ashtë seanca,
me shpresë se mund edhe të filloj hapje ndryshimeve kushtetuese për cilat duhet 80 deputet. Uroj që opozita të jetë e mençur për shkak të vetvetes, që mos jetë shumica 80-qe. Se atëherë definitivisht që, që i bie, nëse është 90 deputet, atëherë realisht ato japin shans vetvetes që gjatë procesit të ndryshimeve kushtetuese edhe ta rehabilitojmë vetveten, se të mos harrojmë javën e ardhshme vjen një zyrtar shumë i lartë amerikan. A ne dimë se zëvendësimi i sekretarit amerikan. Bashkëtarë ardhje zyrtarëve të atij kalibri maqionisë sendet janë lëvizë për vendit. Ne ndërkohë po shohim që edhe krye parlamentari ka zënë vendin, tash të dëgjojmë edhe me audio nëse zgaboj brenda në studio, se ç'a thot. Për të parë saktë nuk po di a kemi telashe teknike apo po ç'e dëgjojmë. Se po dëgjojmë shumë me tonë të ullët, se kjo është prej regjisë së kuvendit, nuk është të gjitha medjet e marë, të dëgjojmë. Predlog za përstatuar një punizme në Ustavë të Republika Makedonije. Prodoshua me së pretre së për predlogat za përstatuar një punizme në Ustavë të Republika Makedonije. Procedurando, Dragan Danif. Nije në glasë një primjën, të ka? Беше на десната страна процедурално или на левата сега, пошто на, на двете места беше пријавен. Okay. Зато викам. Беше пријавен на десната страна, фактички на ова овде. Добро. Директ на вотим. Благодарам, господине Џафери, почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Јас, господине Џафери, во моје лично име, во име на пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата, и во име на целата опозиција, поради значењето на овој, навистина, историски ден или историска ноќ, и поради историскиот момент и за мојот македонски народ, и за мојата држава Република Македонија, и за граѓаните на Република Македонија, знаеки дека ќе пристапиме кон делот на гласање во однос на отпочнување за да се отворат или да се отвори простор за уставните амандмани, поради или повикувајќи се на член 97, би замолил од ваша страна да овозможите гласањето да може да се врши и со поименично изјаснување на сите пратеници. Знаеки дека во минатото во голем број случаеви електрониката затајувала, јас навистина би ве замолил да не се доведеме во една таква ситуација во овој момент или на ова гласање битно за граѓаните на Република Македонија, за пратениците кои ќе гласаат, да ова гласање биде поименично. Ви благодарам. За јавноста, ова што го барате процедурално, знаете дека во постапка кога може да се исполни. Затоа преурането ви е... Бидејќи исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека претресот е завршен. Врз основа на член 131, став 1 од Уставот на Република Македонија, предлагам Собранието на Република Македонија да ја донесе следната одлука за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија. Прво, се пристапува кон измена на Уставот на Република Македонија. Точка 2, ова одлука влегува во сила веднаш, а ќе се објави во Службен вестник на Република Македонија. Одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија се донесува со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Предлогот на одлуката го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Калаја. Пајдем апиш шалим му та фаш че талати нуке филон па. Вкупно гласа 80 пратеници. За гласа 80, воздржаји нема, против нема. Констатирам дека Собранијето ја донесе одлуката за пристапување
Që dobijete proceduralno, pe zoglet. Konstatiran dhe ka suvranijete ja donese odluke në za pristupovanje për izgjën e Ustavet në Republika Makedonije. Povele këtë proceduralno. Povele. Dobro, poqitovan Gjoferjevi, napomnam vi jeste iskusen i pratenik, дека може да дојде до одредени забони при ова гласање, затоа чекавме да заврши електронското гласање и согласно член 97 став 2, кој вели вака, поименично изјаснување може да се врши заради точно утврдување на резултатот од гласањето по барање на председател на собранието или на еден пратеник, чие барање го поддржуваат најмалку 10 пратеници, само ако предлогот за кој се гласа добил до 5 гласа повеќе или помалку од потенцирам потребниот број гласови за негово донесување. Барам подршка од 10 пратеници и да биде гласањето поединечно. Прво јас да ви објаснам по однос на процедурата. Значи, потребни се 80 гласа. Добре. И ако веќе сакате значи поединечно, деловникот е тој. Нема никаков проблем. Не знам зошто. Океј. Поединачно изјаснување, генералниот секретар, списокот, да си го чита на присутни пратеници и ќе си терме. Океј, да седите си. Почекајте, нема никакво проблем. Службите да го подготва списокот на пратеници, вратите да се заклучат за влез и излез, да не може да се влезе, да се излезе, дори се врши поединачно изјаснување. Донесте го списокот. Емира тој, ме таде двута, ја доли. Ја доли, кështë шумë изгаде нотари, сигурен дитë të трета. Енде спе куптој процедуралиш, пëse по qëndrojnë депутет të opozitar aty? Kërkojnë që se cilit të deklarohet, me në mbijamë, që të mund të etiketohet. Unë atë që thash edhe në fillim, thash që sa e njofë kretar në parlamentit, a i më thonë këtë da fillon të nëse në të kështë e numrat. A të dëgjojmë deputetën? Po. Shkurt? Ja, ja, kjo është i thirë deputetën. Kërkojnë gjithë, është sekretarja gjenerali. Duke si proceduralisht është të diskutu, është që ne vazhdojmë. Jo, do më thonë vëmëroja e shqytëzaj. Ta është normalisht për kështë të lejlje. Ashtë të lejnë deputetët po më duke? Po, po, jënë duke dhëtu të deputet një, do dhëtë thirën një q Këta prova po se nëjë, po duan të etiketojnë politikë publikisht të kush votoj pro dhe kundër. Unë nuk pash atmosferë ke grupi vëmëros të gjithë. A ti dëgjojnë emrat, se do i përmendat atyre deputetet të opozitare? E pare ishte opozitare, Avirovici, edhe ajo votoj pro. A të pare në lexojnë dheri sa diskutojnë. Të ndëgjojnë, vesh një pak ma shumë zoj lukës regjisë. Trajko Bejanovski, proti. Afrim Gashi. Za. Artan Grubi. Za. Nikola Grujevski. Protiv. Vesna Damčevska. Protiv. Dragan Danev. Protiv. Blagoja Despotovski. Protiv. Emil Dimitrijev. Protiv. Trajče Dimkov. Protiv. Ilija Dimovski. Против. Лјупчо Димовски. Против. Милена Георгиева. Милева. Милева Георгиева. За. Зоран Георгиевски. Против. Владимир Ѓорчев. Против. Мирсада Еминија Сани. За. Лилјана Златуровска. Против. Фадил Зендели. За. Мухамед Зекири. За. Борис Мејковски. Против. Енес Ибраими. Ибрахими. За. Самка Ибраимовски. За. Иван Иванов. Против. Панче Иванов. За. Зоран Илиоски. Против. Реджа Исмаили. За. Нојла Исмаиловска Старова. За. Мирослав Јовановиќ.
За. Крсто Јовановски. Против. Дафина Јовановска Стојановска. Против. Снежана Карска Ванчева. За. Алија Камберовски. За. Елизабета Канческа Милска. За. Нечбен Кармани. За. Дјулин Сер Касапи. За. Александар Кирацовски. За. Бетијане Китев. За. Тања Ковачева. За. Костадин Костадинов. За. Сашко Костов. За. Нита Корубин. За. Катерина Кузмановска. За. Лилјана Кузмановска. Против. Татјана Лазаревска. За. Жаклина Лазаревска. За. Мери Лазарова. За. Благица Ласовска. Против. Ане Лашковска. Против. Хари Локвенец. За. Магдалена Манаскова. Против. Бранко Маноиловски. За. Горан Маноиловски. Против. Ванхо Верманчев. Против. Весел Мемеди. За. Реджаил Мемеди. Реджаил Мемеди, така да. За. Стојан Миланов. Против. Горан Милевски. За. Антонио Милошевски. Против. Панчо Минов. Против. Сонја Мираковска. За. Горан Мисовски. За. Слађана Митовска. Против. Јован Митревски. За. Никола Мицевски. Против. Маја Морачанин. За. Крсто Муковски. За. Аги Муртезанов. Ферит Мухич. За. Јулијана Николова. За. Илија Николовски. За. Весна Пемова. Против. Жолина Пешевска. Против. Васил Пишев. Против. Лилјана Поповска. Лилјана Поповска. За. Никола Поповски. Отсутен. Тања Прентович. За. Бети Рабаджиевска Наумовска. За. Зеки Рамчилович. За. Данијела Ранилова. Против. Сурија Рашити. За. Чедомир Саздовски. За. Зијадин Села. За. Анета Симевска Димовска. За. Кети Смилевска. За. Невенка Стаменковска. Против. Димитар Стеванандžија. Против. Ирена Стефовска. За. Иван Стојковић. Иван Стојковић. Против. Мира Стојчевска. За. Мера Лузери Ферати. За. Јохан Тарчуловски. Против. Лидија Тасевска. За. Ристе Ташев. За. Мендук Тачи. За. Росина Ташевска Ременска. За. Благојче Трпевски. За. Томислав Тунтев. За. Ивана Туфекџич. За. Шпреса Хадри. За. Јусуф Хасани. За. Нада Ципушева. Против. Драган Цуклев. Против. Павлинче Честоева. Против. Талат Џапери. За. Агим Шакири. За. Јагода Шахпаска. За. Славица Шуманска. За. Од избројните гласови поединечно се потврдува претходното гласање 80 за,
39 против. Констатирам дека собранието ја донесе одлуката за пристапување. Че Мицковски? Муковски. Ка фрикцион е бато. Врз основа на член. Енде джојм дирим. 196 став 4 до елот на собранието на Република Македонија по повод донесувањето на одлуката за пристапување по измена на Уставот на Република Македонија на собранието му предлагам да усвои следниот заклучок. Прво, подносителот да предлога за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија, Влада на Република Македонија најдосна во рок од 15 дена да подготви и на собранието да му достави текст на нацрт на амандмани на Уставот на Република Македонија, при што да ги има предвид изнесените предлози и белешки на седниците на Комисијата за уставни прашања и на собранието на Република Македонија. Второ, овој заклучок да се достави до Владата на Република Македонија. Предложениот заклучок го ставам на гласање и ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 75 пратеници, сите 75 за, има против, има. Констатирам дека собранието на Република Македонија го усвои предложениот заклучок. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека 61-та седница на собранието на Република Македонија е завршена. Подисак се чам дол ате апо пошондејтен по ndoshta edhe për të dhjetë që na rritën, po më duket se po bëjmë urojmë te ministrin. Mirë, po bëjmë rrethin e parë, po i marrim komente tash. Të dhjetë që u bë, i dëgjuam pastaj edhe thirrjet të secilit deputet që i bën pastaj se kush votoi pro dhe kundër, nuk po di tash në bazë të kësaj taktike po hupet letra e gjitha negociatave që u bën për këta 80 numra dhe se si do reflektoj tutje kjo punë. Më intereson shumë, edhe ndërkohë po presim prej deputetëve se cilët do vinë pas seancës tani me tek neve në klik, sepse jemi marrë vesh me disa pyetje, shohim o kanë obligim apo jo, do na lajmërojnë besoj. Profesor? Unë më tha njëri proroj, dhe tani jemi kështu më të lirë pak të flasim për një të ardhme më të sigurt të vendit tonë. Besoj që finale do qëtë më e letë tani, sepse u arrita e 80, që ndoshan finale do qëtë më i matë numri, që presoj unë, sepse kjo ka qënë hapi i parë që e hapi rrugën, tash më rruga është hapur dhe normalisht që do të shtohet numri, dhe ma thanë, ku dhe vjen në votimi final, sepse kjo do zgjasë, dhe ma thanë tani, proceduralisht janë 2 muaj, 3 muaj nëse zgjasë, 100 ditë, 150 ditë. Edhe besoj që tani, qeveria duhet punoj, duhet të rrisë kapacitetet që të vazhdoj me reformat dhe shkoj për para. Me shpresë, gjithmonë me shpresë. Albert? Qifa, unë mendoj se numri do rritet. Unë mendoj se atë kartën e fundit të cilin e kishte leadershipi i Vëmëros, jo, vetëm deputet. A po? Po, e humbi me vetë faktin se procesi u gjbloku. Unë spaku në 7-8 deputete ato cilet rinin kam, edhe cilet besoj se tishte votimi im shef edhe do të ishin të kikë grupi, po, do të ishte maj madhë. Së paku disa për tyre që një, pa një bindje politike, se nuk janë bindje cilet anojnë ka linja, është faktike qëndrimi i leadershipit Vëmëros, i cili jep të sinjali ka linja, po edhe bilet disa përfolje cilat bëshin dë ditet e fundit për do kontakte, jo principiale me linja. Mendoj se është mirë që kjo ndodhe sonte. Vëmëroja shfryzë edhe kartën e fundit për ti, si tem nënçmua të deputet cilët e votu në hapjen e kushtetutës me inciativën për votim individual. Nuk ishte ajo, se ata nuk e dishin se
kush ka votu, po ishte vetëm për të njoft publiku cilët janë ato cilët e thyjnë atë vendimin e partisë. Po unë uroj që e kanë bërë, edhe uroj që ky moment sot jetë moment i vetëdijimit deputetëve. Se ky është shteti demokracisë parlamentare. Deputetët janë më të naltit me një shtet këtij rregullimi juridiko-kushtetues. Po është një leksim realisht për gjithë qytetarët, të cilët ishin këto ditët e fundit me një shqetësim se çfarë drejtimi shef. Tash mos ishte votu sonte, ne gjithë do të kishim shpresë se do të votohet ditët në vim, po të votoheshte kundër ose mos fillonte procesi i hapjes të kushtetutës. Situata këtu mund është të shkojë në drejtim pa pëlqishëm, mos them drejtim shumë të keq. Atëherë, Nikola Poposki mungoi, Mukovski. Ja, Mukovski ishte votimi i ish-ministrës kulturës. Po. Ai është po, që mboni tash nga rrit nga ajo çarem se nuk e kanë listën. Apo i vjen fundi patriotizmit, rrajshëm fake po, patriotizmit ashtu. Ajo ishte, si thush, ajo frontmenja e shkupit 2014, do më thane, e ideologjisë, e krimit, të identitetit, aktivit. Dhe prej gjitha ty nëse emra tjerë paka shumë jenë për folë, pasaj ishte interesante dhe pritësht e për çka të akuzat, të pak në spekulojnë media dhe për Jovan Tarçullovskin që do të voton, në ndërpo që aju bashku grupit më të matë të deputetve të vëmëroz që e pojtë më tunë. Po si do që tjetë numrat janë, tash fillojnë, e mira është që procedura parashet tash këtë 100 ditë, do thotë deri në finale, gjithë do propozim ndryshim të neneve, apo amandmandeve të kushtetutës, duke përfshirë dhe para preambullën, kalon me shumicë të thjeshtë. Në ndërko po shumë deputet të dalë, fanë, se të ndërpreva, po dalin tash dhe deputet, shumë nëse rastisht dikush do të afrohet para mikrofonja, po të dëshiroj të fletë, ta thejme, ma mirë ashtu prej deputetet opozitës, sepse mund tjetë pak sa dhe si kleshen për ata që votuan pro, që të folim për medjat, po i presim, shumë se qa do të thojnë, dhe ndoshta dhe prejmë biseden dhe i sa dhine ta. Për i vje fundi, patriotizmi trajshën, shtu me ka krejt? Pa diskutim, në të zotë, kur t'i shojsh emrat e deputetve të vëmëros që votuan pro, një farforme, sepse ta shpritit nëse ka një logik që shnosh të e curis të punë, ndoshta finalja e votimit do tjetë të përtej të numrit të lejtë. Dhe do ndryshojnë shumë rrethana, do të binë gjakra, do të ketë pak racionalitet më të malë, dhe shpresojmë që procesit përfundon në ashtu si që është para po. Albert, fundi patriotizmi trajshëm, ajo është objektive si është i reshët, se gjitha narrativi cilë nga promovohë është prej para referendumit, në basë referendumit, gjithë ishte një spin që kështë lidhje fillimi me fundit. Bile ditet e fundit fillon të promovohet teoria se votu si të vëmëron, nuk e kam votu për të votu ndryshime kushtetuse. Gjoja 98 ndukush i ka votu ato në kampanjën zjedhore të 98-ës për të votu marveshën e Okrit. Politika është dinamike, e deputetet duhet të kenë një farë pavarësie. Them, unë jam shumë bindun se ki moment sonte do të inicoj edhe një debat mrençëm i cilin nuk do tjetë shumë pozitiv për disa atë leadershipit vëmëros, sepse vëmëroj u prunë këtë situatë që të shifet si riziku i demokracisë në Maqoni dhe promotori i orientimit lindor të Maqonis, edhe me atë do duhet të balafaqohen leadershipi. Po patriotizmi, mendoj se si do të vjojnë ditët, a patriotizmi i reshëm do të dalë edhe ma shumë si përfaqe. Unë jam i kënaqur që disa persona edhe nuk e votuan, ne aty kishim, tanë ishë leadershipin e vëmëro dhe përmënes, cilët gjdo ditë janë në gjyqë, edhe do të ngjelte një shije si themeidhet edhe të qyvetarët, nësi Gruevski për shemë dhe votonte, me njerë do të filloshin spekulimet se ka ndo një marveshtje, jam shumë i këzup që disa persona në kuptu këto edhe Tërçulloskin, i cili ishte i dënum edhe në hak, nuk e përmbajten këtë iniciativ, po uroj që me filimin e kësa iniciative një mentalitet politik i Maqonis deri 2018 në filloj kadal edhe të humbet se Maqonia duhet të pësojnë ndryshime, jo vetëm
ndryshime ekonomike, po edhe shoqërore dhe atit mentalitetit politike kështu me radhë. Mendoj se ajo filloi sonte. Profesor, mendoj që leadershipi i VMROs do të vazhdojë me atë patriotizmin, themi që siç ka bërë deri më sot, sepse u pa që edhe kryetari i zgjedhur i tyre ishte më shumë një lojtar i Gureckit, dhe besoj që ende Gurecki dirigjon me partinë. Dhe shpresoj që të vazhdojmë, por kjo përkrahje më do bie dhe besoj që një pjesë të deputetëve besoj që do të ndryshojnë në të ardhmen, besoj që do ta shohin realitetin dhe më ende do të shohim se si do të vazhdohet më tutje, sepse edhe si më than ende nuk është e qartë, sepse të pala Maqedona se njerëzit, më thonë, janë ende në hakë, sepse nuk këtë e sqaruar bashkë edhe mirë se që ka përmban marveshja, si do realizohet, dhe më thonë, ku dhe fillin të një ndryshime, dhe më thonë, të andamën e ku dhe hapët kushtetuta, dhe më thonë, ka një frikë të këto, dhe prandaj edhe kjoj patriotizm paka shumë ka gjithë për krafje, por shpresoj që kjo tash do të vinë edhe prapë faktorin të komtarë, do tjetë të undima e faktorin të komtarë, nuk do më ngojë qoftë e Shtetë Bashkuat Amerikës, qoftë e Bashkimit Europian. Dhe unë mendoj që rruga u hapë dhe kjo rrugë do të jetë me hapat shpejtë dhe shpresojmë që 2019 do sjellë diçka të re në të mirë të politikës dhe shoqërisë në përgjithësi. Deputete, ndërmjet Rama, falënderit shumë që e çmoj shumë kohën tuaj. E votuat. Kështu tamam s'pëlla me pushu hiç, se sa ulët. E votuat, u bët 8 ditë, në thëni që ndodhi sak që të dime dhe neve nga jashtë, sepse për fatë të keqë, audio e brenda se kishën për kohën, pati plasje, qëfar do qofshën ato brenda, pati sharje, fyrje? Jo, fatmirësisht. Sisht ajo epizoda? Nuk pati sharje, nuk pati fyrje. Ishte një dit e lodhshme për deputetet, në seanca, duhet të fillon e në ora 12 në mes dit, ndërsa vazhdimin e pat, ose spat, për fillimin e pat pas orës 10, ka qenë një ditë e siguri ditë negociatave dhe bisedimeve ndërmjet shumicës parlamentare, lidhje socialdemokrate dhe me opozitën maqedonase. Ishte një ditë kur gjithë kemi qenë pritje, çdo moment me informacione, jo është bërë 8-10, nuk është bërë 8-10, do kjetë, do vazhdojnë seanca, do shtyhet për dhe një ditë tjetër, kur ka qenë me të bërë një ditë kur është shumica absolute e deputetve kanë qenë një pasiguri ose një pritje, një rezultati ose një marveshje që mund t'ishtë ndërmjet shumicës dhe opozitës maqedonase. Dhe realisht, dikun pas orës 22, më pesoj se edhe përmes mediumit tu i për edhe mediumeve tjera është për cilë, u vazhdu ose vazhdoj seanca debati rreth vendimit për rinëcimin e ndryshimeve kushtetuse, ku të paraqiturit për debat, do të thonë që nga mbledhja e parë ose mbledhja iniciuese u tërhoqën nga debati, duke përfshirë edhe mua sot ishe para parë që diskutoj për ndryshimet kushtetuese, dhe me këtu hap rruga që kalohet në votim për vendimin për vendimin e ndryshimeve kushtetuese. Kryetari i parlamentit, do të thonë, ndoqi procedurën dhe u kalu, do të thonë, në votim të vendimit. Me 80 vota u deklaru deputetët që nënkuptonë se është 2/3 nga numri përgjithshëm i deputetëve. Pastaj kishte reagim procedural nga koordinatori i grupit parlamentar të VMRO DPMNE-s, i cili kërkoi që deputetët të deklaronin individualisht. Çdo kush do të deklaroj, që është në përputhje me rregulloren e kuvendit, që edhe u pranu nga ana e kryetarit kuvendit. Procedura thot që një deputet nëse inicion, propozon, duhet përkrajnë nga 10 deputet dhe në mënyrë automatike kalohet, dhe më thonë, në votim individual dhe u votu individualisht që u konfirmu rezultatin nga 8-10 deputet. Aje që edhe ishte konstatimi ju i fillim, është se nuk pati sharje, nuk pati ofendime, nuk pati zhurmë. Kishte deputet nga anë e opozitës maqedonase, 8 deputet që i përkrajnë. Dhe në mundu në ndihmu paka shumë që ishin deputetë të VMRO-të që votuan pro, ata që mbanë në mendë. Dëgjojmë ato me ndërprerje. Dhe mundë në gjithë, ishte Mukovski, Vasilevski, ishte
Elizabeta ishte ministresa, pastaj ishte kjo Vladanka Avirović. Ishte ajo Starova. Starova, po Starova edhe një po tash që mbaharoj emrat. Për shkak se ndoshta po sido që tjetë, të më thonë, 8 deputet nga opozita Macedonës, e jo gjithë vëmëros, më thonë, nuk janë gjithë vëmëros, janë edhe nga partnert të vëmëros në opozita në koalicionin Macedonës, që e përkranë dhe u plëcu kushti domosdoshë që të inicionë, më thonë, ndryshimit kushtetuese. E tani, më thoni, personalisht, kjo puna e leximit të emrave dhe përmendjes apo deklarimit e se që deputet pro dhe kundër, neve po e shojmë të si një lenç publik. Pak, tani më thoni nëse kam gabim, se derim tash kemi pa në rritet sociale abnormal shumë sulme ndaj deputetve, për cilet neve me ndonim plus minus se do të votojnë nga vëmëroja, analiza, që analiza, po kjo publikisht me u thona, me nuk e di. Ndo shta, realisht është ndarje mrenda opozitës Macedonëse, me ndoshen se është shumë homogen, se nuk do kje thyrje nga në e thyre, pa realisht momentin e fundit u pa se ka thyrje, edhe me këtë veprim të koordinatorit të grupit parlamentar, ndoshta, edhe ishte qëllimi që ato deputet që pranun ti përkrajnë ndryshimet kushtetuese, ndoshta të ti sjeli në një pozitë të palakmushme, kur duhet me goja vetë të deklaronë se pranojnë ndryshimet kushtetuese. Oshë më ndryshe kur ne e shtipim sustën edhe vendosi për një çështje ku shpesh mediumet edhe ose qytetarët nuk e dinë se kush ka si votoja, nëse kanë mundësi qasi që dërtetot se çdo deputet si ka voto. Këtë moment, në vëdonë, çdo kusht individualisht me emër dhe me emër, duhet të deklarohet, nuk ish puna më ati vetëm me prezencës deputetve dhe gazetarë. Sonte ishin të hapur asy të gjithë qytetarëve të Republikës Maqedonisë, po besoj se edhe ma gjatë, ka qenë dhe vëdonë një moment, ka qenë një ngjarje jashtëzakonshme dhe nuk kuptohet me siguri se ka qenë qëllimi që këto deputet sillen me një situatë palakmushme. Ndoshta jo vetëm deputetët e opozitës maqedonase, po edhe brenda LSDM-s, domethënë ndaj deputetëve caktuar që nesër çfrytëzohet për presion ndaj tyre se çaj ju i përkrahet ndryshimin e kushtetuese, përkrahet ndryshimin e emrit, identitetit, çështjet nacionale, çështje që besoj se tashmë jemi mësuar në advokat bullarin e politikanë me Macedonas, kur akuzon njëri me tjetin për qështjën e marveshës Macedonas. Fadil, njërë se do të pysi. Nuk kam baru diçka, kërkojnë djesi që do e për jo marë fjallën, po lidhëm i prapë me kolegun tem, Zymer Jashar, nuk e di jam dëgjën Zymer. Zymer, apo dëgjomi? Po, Fatmir, me 80 vota... Po, shë që i një bogati, e kemi zërën që i shkonë mrapa. Zymer, të lutëm dëgjo, po bohi gati për një konferencë me sa po shafone. Është një tjetëre parlemruar në ora 12, më thanë që shefi opozitës, zoti Mickovski, do delë në konferencë, dhe se tani mund tjetë kryeministri Zaev, cili do delë në konferencë. Është e sakt kjo, apo është konferencë tjetër ku jeti? Fatmir, po, për momentin unë ndodhëm të qendra mediatike këtu në kuvend, ku në këto momente kryeministri vendit Zoran Zaev së bashku me deputetët do të del në konferencë për media ku të ti drejtojtë opinionit publik. Pra si që pam edhe pak me herët me 80 vota për u miratua nevoja për ndryshimet kushtetuese, ku edhe për kundër votimi 80 vota për, vëmëro dëpëmnej insistoj në votim individual duke u shprehur se cili deputet një nga një. Tani do t'i lexoj edhe emrët e deputetëve të opozitës të cilët votuan për. Vladanka Avirović ka votuar pro, gjithashtu edhe Sasho Vasilevski, Elizabeta Kančevska Milevska kanë votuar pro ndryshimeve kushtetuese, Emilia Aleksandrova nga vëmëro dëpëmne, Ljuben Arnadov, Nora Ismajlovska, Zeqir Rankilovic kanë votuar pro ndryshimeve kushtetuese. Këta ishin 8 deputet opozitës të cilët votuan pro nevojës për ndryshimet kushtetuese. Ne vazhdojmë të qëndrojmë këtu, ku do të apërcjellim edhe konferencën për media të thirur nga Kryeministri Zoran Zaev. Dhe gjatë tërë ditës, që vetëm tash, e dëgjuam do t'i dhe mi prapa, staj kur tjetë edhe konferenca kryeministit dhe me shprejse dhe
të shohim edhe konferencën e shefit opozitar, sepse ajo është me jashtëzakonisht rëndësi. Po kthehemi në studio, neve po të lëmë tani atje të punosh, të vazhdosh punën ti. Dëgjojmë emrat e deputetëve që ti pranë, Mukovskin se dëgjova, ishte apo ata drejtë se dëgjova son ata. Po e dëgjojmë sall se po. Po e dëgjojmë sall që tha po, me sa duket e harroi erroi. Profesor, mund të ta pyes kolegun tim Fadil që si mendon tani do të jetë më lehtë pjesa tjetër e mbetur dhe besoni që në finale do të rritet numri? Tash, vetë ky proces më tregu se është jashtëzakonisht i vështirë, do të thonë jemi në prag numri 80, do të thonë 2/3 që është obligim kushtetues. Ndryshimet kushtetuese kalojnë tre faza. Do të thonë fazën e parë duhet 2/3, fazën e dytë të gjatë debatit për amendamenteve duhet me 60+1. Po edhe në fund, do të thonë fazën finale kalohet me 2/3. Do të jetë një proces i vështirë, me siguri do jetë një proces i vështirë, duke pas parasysh se mezi u arrit te 2/3, te numri 80 dhe ndoshta brenda kësaj kohe do duhet me disi me rujt këtë numër, por ndoshta edhe mundësisht edhe me rit, ndoshta brenda debatit edhe mund të krijohet opinion pozitiv edhe te deputet tjerë të opozitës maqedonase që të reflektohet e ta edhe ndoshta tregon pak më të arsyeshëm rreth këtij procesi dhe këtij momenti që me siguri është historik për Republikën e Maqedonisë. Jo nga aspekti se ndoshta ne studio gjithë jemi shqiptar këtu, ne ndoshta kemi një qasje pak më ndryshe kur bisedohet për çështjen e emrit. Te pala Maqedona se kjo çështje trajtohet në mënyrë shumë ndryshe. Ndoshta me më tepër emocione, me më tepër ndjenja, edhe duhet me pas respekt. Duhet me pas respekt, domethënë ndaj asaj që ka ndodhur, po me siguri pasi edhe faktori ndërkombëtar shumë u involvuan këtë proces, investoi shumë domethënë që ky proces tetë para, bëhet fjalë për një proces gati më 25 vjeçar i cili ngec të na dhe nuk gjej zgjidhje dhe gjithë ne si shoqëri dhe si shtet jemi peng dhe më tonë të proceseve rreth integrimeve evropiane dhe në NATO edhe besoj se kjo është një moment kur politikanët qofshin pozitës Maqedonase ose opozitës Maqedonase duhet të te kalojnë vetën edhe të krijohet një front dhe më tonë i përbashkët që nga ana e partive politike shqiptarve nuk ka mungu si vullnet i tillë që ta ecim këtë proces bashku, ndoshta edhe Maqedoninë definitiv të vëndojmë në rrugën e mbar, jo vetëm të rrugës rrët bashkimit e Evropian dhe NATO, po para si gjithash për ne vetë këtu në, për standardin tonë, për jetën tonë, për familje tona, për një shtetë që është funksional, demokratik, edhe që dhjetë shteti mirë qenjës, edhe cilën qytetarët e vendi do të shohin perspektive në vetë edhe të familjeve vetë. Qka tutje? Dhe çka fitojnë shqiptarët, se përshë që kjo është njëna prej komenteve më të mëdha që po dëgjojnë online, çka po fitojnë shqiptarët nga gjithë këtë që ndodhi sot në kuvend? Shqiptarët. Shumë pyetje, 10 pyetje pata sa pata bateri, sepse shqiptarët fillon procesin e ndryshimit kushtetues si deblokon proceset e integrimeve euroatlantike që është sunim i gjithë shqiptarëve, jo vetëm Maqedoni. Është sunim i qartë. Shqiptarët në Kosovë, Maqedoni, Shqipni, gjithë synime kanë Unionin Evropian dhe NATO-n, edhe nëse diçka e deblokon atë blokacën, ne kemi pas 25 vjet në atë synim, është shumë e qartë se një prej përfitimeve është ai. Unë kisha një dilemë tjetër, një duta. Unë mendoj se mbasi ta ndigjem Mickovskin do të fillojnë ato sulmet, po ta shoj njëfni kolegët tuaj. Unë para se të vini u thash se aty në atë grupin cili rinte në kam, pash spaku 6 deputet cilët i njoh, edhe cilët besojnë se duhet të jenë grupi atinë cilët i votuan ndryshimet kushtetuese. E kuptoj se atmosfera u bë e rrezikshme, presioni politik i partisë kështu me radhë. A mendoni se ky inkurajim cilën e treguan këto 7-8 deputet që kishin sot ose 5 të vëmëros, cilët ishin, do të jetë një shtyt, duke marrë parasysh se unë besoj se do të fillojë një demontim i mbrendshëm vëmëror, domethënë tash sigurisht se nuk do të mbahet ai monolitizmi, edhe ato cilët besojnë në përmbajtjen e këtyre proceseve do të bëhen më të zëshëm, edhe do të fillojnë flasin për damin cilin vëmëroja e kalon me vetë faktin që ishte aq kundërshtuese ndaj marrveshjes së presme. Me plotësu që ata këtyre më intereson edhe siguria këtyre deputetve që votuan, pro, më intereson ato, diskutua diçka brenda për brenda? Mirë, me siguri se organet e sigurisë duhet merren me çështje të tilla. Është tash signifikative është për shkak se bëhet fjalë për deputet që kanë procedura gjyqësore. Atë do të thotë. Bëhet fjalë për deputet, duhet të jemi të sinqertë, domethënë nuk bëhet fjalë pak a shumë gati se gjithë që ishin aty ne kanë procedura gjyqësore dhe kjo një çështje për ta debatuar. Për shkak se nuk duhet me injoru një çështje se
Ne do shtë do njerë për të bënë një hapara, do shtë do njerë ignorojmë disa procese demokratike. Sonte aty kishë deputet që kanë procedura gjyqësore. Në çfarë situata, çfarë gjendje kanë ardhur aty? Kanë votuar sonte është një çështje për ta diskutuar, sepse se edhe prej paraburgimit të drejtë në parlament. Po kishte rast që sot domethënë nga paraburgimi kanë ardhur parlament. Prandaj them sa këto deputet që vendosen, sa ka qenë vullneti i lirë atyre, është një çështje për që do shtatë brenda vëmëros ata duhet ta diskutojnë. Është e vërtet se brenda vëmëros kur bisedon individualisht me deputet të tyre, reflektojnë ndryshe. Do të thonë ato e shohin se rreth çështjes semit o shumë më ndryshe se ne e perceptojmë gjithë problematikën, mirë po edhe të ato ka një bindje se ky problem duhet zgjidhet. Kërkohet një zgjidhje. Ka ardhur momenti i fundit kur ne gjithë si shoqëri, si shtet duhet gjejmë një zgjidhje. Kur bisedojmë individualisht deklarohen se po duhet ndodhe, kjo duhet bëhet kështu, ne është koha e fundit, jemi vënë, ka gabime edhe nga politikat tona të mëhershme, po edhe tanishme, edhe gjithë kjo situatë, domethënë duhet morë një kakje caktuar. Por prap them sa ju do reflektonin brenda atyre si grup, për shkak se në shumë aspekte brenda si grup parlamentar janë shumë homogjen. Është një çështje tjetër nëse i ndiqni deputetët që votuan sonte një pjesë e tyre nuk janë PMR, janë të partive që ata bashkëpunojnë, ata bashkëpunojnë. Sonë bëhet fjalë deputet vëmëros që sonte ishin prezente dhe votuan, janë ata që kanë procedura, janë në netime. Janë ma përkëthe që ndërni me thonë, kanë procedura, u shantazhuan, ju ofruan amnisti, nuk mund, po që ishme kuptu drejt? Nuk mund të... Po plasim të rditën, por... Shive, nuk mund të them diçka që për cilën nuk kom informacione se dikush i ka shantazhu ose i ka kërcënu. Ta shkishim një deklarim të kryeministit në kuvend, i cili u deklaru se është i gatshët fale, duke përjashtu amnesti, edhe çështje tjera, është një moment domethënë për ta diskutuar personalisht si deputet, si politikan, edhe për nga profesioni jam jurist, nuk duhet të ketë kompromis me sistemin e drejtësisë brenda vendit. Domethënë nuk duhet deputet un besoj edhe ky votim. Edhe ose da rasti fundit i një deputeti nga paraburgimi dhe të tjerë që me vep, megjithatë ka një çmim. Dhe do të ketë një çmim, çmimin ta paguon sistemi i drejtësisë fatkeqësisht. Domethënë që nuk ka çmim i vogël, do të thotë mirë po i drejtësisë të paguën ashtu çmime. Kështu duhet po, bëjmë real, se po, kemi paguën po, ashtu çmime të kaluara. Po, është rasti se kjo pa konkurrit djatin Selës, kurrit e tjerë etj. Domethënë, nuk është aq lehtë, nuk është. Duhet ta minimizojmë në rolin e djatin Selës, tamam po, Po, domethënë çmimi duhet të jemi, mendoj unë duhet të jemi shumë sinqertë dhe qartë se çmimi është goxha i madh. Domethënë, nuk është çmimi i vogël, sepse tash është shumë interesant tash ti ke një deputet të vdekur, do të amnestohen si pas gjitha gjasa organizatorët atë, ndërsa ketë burgosën me procese të dyshume politike, sidomos shqiptarve, ketë burgosën që për një vjedhje të vogël mund t'jenë me vite zakonume, pra ndaj tem, pa e kjo është një farqmimi kogjoj madhë, mi po me qenë se piktura e madhe, si tush, ose interesi i madhë nga njëherë të e kalon këto të vogële. Realisht, intimisht, unë më shumë kisha qenë për atë variantën e parë që e përmendi këve ministri Zrev që të shkohet të paktën me amnesti, të paktën të ruhet sistemi drejtësisë. Se tek e fundit, amnestia është një instrument politik që për interesat mëdhaja politika vendos që çështjet caktuar të amnestohen. Maqedonia nuk ka vendi i parë, këtu ndodhin këtë botën, patën që ana juridike tjetë... Ama falje pa amnesti nuk ka. Pa amnesti? Ama s'ka pa amnesti falje, ndryshe s'ka falje. E për mirë, kjo formë... Këtë indikacion. E kjo formë prej paraburgimit të drejtë e votim. Që tërë, tash në duhet të mbroj atë procedurë, ama që tërë mënyrë përveç amnestis nuk ka. Mi, po e presim edhe krye parlamentare, ma bëjmë e djetë regjisë që do vije, do më bashkën ditë në studio tash. Nuk ishim marë këtë situatë, stresit, presioneve, opinioni publik, gjithë, ajo që ka ndofë, me siguri se dhe vazhdojnë edhe më do tje. Nëse shemë, shumica parlamentari, qeveria duke ishte vlerësime më reale rreth referendumit, që shes referendumit. Pra dhe vlerësimet e qeverisë dhe shumicës parlamentare rreth referendumit që në dështuar. Edhe me këtë politikë dhe me këto vlerësime dështume të qeverisë, ne erdhëm këtë qërsokak që sonte duështë ashtu si që kalojnë ndryshimet kushtetuse. Nëse qeveria duke ishte vlerësime më reale, realisht nuk dhe të shkonte në referendum, duke pas parasysh se çështja është shumë e ndjeshme për etnikumin Maqedonas, edhe se të ato është pak shumë më rënd gjithë këtë proces të kalor, atëre pse u hynë që procesin e referendum. Edhe çka ndodhi? Pas referendumit, disi u dha argument shumë i fuqishët vëmëros, së të qytetarët e vendit, u deklarun ashtu si që u deklarun. Argumentet janë nga ana e tyre në këtë drejtim.
edhe një farë mënyrë ata u fuqizuan në pozicionet e tyre, po edhe nga presioni i elektoratit të tyre, se në bisedime me ata, ata thonë, po pritot në Kavadarë sot tani, çfarë përqindje e vogël e Maqedonasve dole. Në Strumicë thotë kanë dalë përqindje e vogël, Manastir kanë dalë, e thotë si dalim ne ta ti përkrajmë ndryshimet kushtetuese ku bashkëqytetarët tonë janë deklaruar edhe kanë dhënë vlerësimin e vet rreth kësaj çështje. Unë jam vetë deputet, jam i Gostivarit. Nëse shemu qytetarët e Gostivarit do të kishin sugjeruar mua një pozicion caktuar politik, nuk ka politik qeveri edhe ndërkombëtare që të më kishte shtyr mua dhe veprim kundërshtim me interesat e qytetarëve minë nga Vitura. Edhe ata do të thonë, këtë moment janë në pozicione, kanë qenë pozicione të vështira. Para se të realizohet referendumi, ose mos ishte hyjë në procesin e referendumit, ka pas mendoj atmosferë shumë më të madhe, shumë më të mirë, në kooperative tjetë me vëmëron, me opozitën Maqedonase, edhe do të kishim merë, do shtanë në procedurat, ose vendimi për inicimin e ndryshime e kushtetuse, në një atmosferë shumë më të qetë, edhe pse shyqirë Zotit, nuk ndodhi diçka do një trazirë, ose do një zhurë me madhe dhe kësaj, pra procesi qetë u përfundu sonte dhe besoj se dhe vazhdojnë gjatë ndryshimeve kushtetuse, po, pra, po kriju një presion, një tension brenda kuvendit, brenda qytetarve, po nësot ka qenë gjithë opinioni i ka nap syt nga deputetet nga ne, që neve nuk na sjell në një pozicion të lakmushme as i deputet. Realisht, nga ky elaborim që bo deputetet nga ta që po bisedojnë, në më thanë, dështimin e referendum, me ato faktor që i përmendë, që jëmë shumë dakord, sidomos mos analiza e mirë dhe futja në një proces të pa analizum dhe të pa sigurt, në më thanë, erdi me një qmim, në më thanë, u radhu me një qmim, që qmimi është i madhë. E thëmë, 2-3 euro qmimi shumë i madhë me këtë form të votimit. Oke, interesi është edhe mëj madhë se qmimi madhë, edhe të thotë jemi në gjendje edhe për mu shqetsu se është ajo që nuk u gjetë, ju thatë që i një jurist, një form juridike dhe një instrument. Një instrument që të paktën, ashtu se ashtu, ne edhim qëfar sistemi kemë drejtsis, po mos shkohet dhe në këtë ekstrem. Pra ishte sistemi, ishte ajo fjalimi kryeministrit që tha, do me thonë, një farë formë në mjërin direkte për amnestit, për shfalje. Amnestia, po kuptoni, amnestia është falje. Edhe ne do ishmi, po, ne do ishmi dakord se edhe amnestia është zbulu, juristat e kanë zbulu, si instrument politik që për një interes më të madhë shtetënor, tek e funit edhe mbyllën sytë, për cilin gjithë do ishmi dakord, prapë. Po të paktën do kishmi... Unë e mora... Ta marrë me vesh rastin të marrë që mboni përshtypje rastin e fundit, që me dy reshta si u realizu nga ana juridike. Ndështë nuk është paralele me rastin e ati priftit Amerikanë në Turqi. Presioni ma, me gjithë thatë, Turqia edhe e liroj, mi po patë kujdes për sistemin e drejtsisë. Do të thotë ato me gjithatë janë riadhësi me çështje mes dy shteteve, po një shtetas amerikan, mos harrojmë, po flasim për amerikan. Amnestia, po që se realizohet në rrugën e parlament. Po të parlamentin, po. Regulacioni shkon përmes presidentit, po përmes parlamentit, po. Presidenti është gjuajtur në fali 149 vet. Në farë forme të askushim në çështje të shkëshim diskutabile nga aspekti se ndoshta kryeministri nga dëshira e madhe për ta zgjidhur këtë çështje. Nga dëshira e madhe, ndoshta bëni një hap të gabushët që në parlament u deklaru se është i gatshët edhe fare. Ai e përdori shprehjen maqedonisht prostuvanje. Që ndoshta pak dallon nga shqip për kthim falje se falje merr pa kuptim tjetër. Edhe ndoshta qëllimi i tij ishte i mirë, për ti përdor ndoshta gjitha mjetet e mundshme me të ti proces lëvizje. Ja bëj hallall aty në dodhe çandodhe, ja bëj hallall. Mirpo, kryeministri, mirpo kryeministri. Deklarohet ashtu, parashtohet pyetja sa kryeministri edhe i tanishmi, mos bisedojmë para të kaluar, i ka durët e futme në sistemin e drejtësisë. Për shkak se sot më një herë deputet caktuar lëshon nga para burgimit. Do të thonë me urdhra politik të na funksionojë ende sistemi, se me urdhra politik gjërat funksionojnë brenda sistemit drejtësisë. Unë nuk kam pas dilema se edhe pas qeverisë Zgurevskit ka vazhduar politizimi i. A ja vlen ja çavleti? Po me si tash ka një klimat relaksu, nuk diskutohen të krasim atë. Jo, pytja me vendë, ja vletja si ja vletja. Por, shive, është nështëta atë që tha Zotin Arkoceni se ajo pasyre e madhe, nështëta dë njerën në ashtu në gjithve neve që ti ignorejmë disa pasyre më të voglat, disa qëshje. Por realisht, shive, nëse në jetën e përdiqme, nëse një veprim e bon një herë, unë jam i bindu se do të përsërisi shpratë. Kryesh shpërhi vetvetes, do t'ja bësh huj vetvetes, edhe kje ti përsërisi. Une vlerësoj se nuk është rasti i parë që momentalisht garnitura aktuale, qeverisja aktuale, kryeministri aktual
i ka durat e futur në drejtësi, ka pas edhe gjatë kësaj periudës një vjet e gjysmë që është në qeverisje, po fatkeqësisht kam bindje se do vazhdojmë. A me këtë ne nuk fitojmë, gjithë si shoqëri, si qytetar nuk fitojmë. Ti kthehemi pak punës tonë, për shembull. Fadili është në i takon opozitës për shembull. Dhe kemi parë që opozita shqiptare ka thënë që do iniciojë këto ndryshime që ndodhin tani. Kërkesa. Do kërkoj kërkesa. A do bëni një gjë të tillë apo do pajtoni kështu si është? Apo llafe patëm vetë. Jo, nuk bëhet fjalë për llafe. Brenda potenciali që ne e kemi si opozitë shqiptare, do të bëhet fjalë për dy subjekte nga dy deputetë që jemi deklaruar. Për shembull, nëse nuk i kërkesat e huaja nuk futen në këto ndryshime, a do votoni vetëm kryetar apo jo? Atë çështje do ta analizojmë. Tash nuk brenda politikës nuk kemi kur të bëjmë politikë shantazhimesh ose kuzimesh. Jemi në një proces demokratik që i vlerëson. Ne i bën kushtet. Politikisht po e bëmë se e falen si e bën halal një tisa në shtu. Çështja se nga opozita shqiptare, paktën nga ne si dy deputet lëvizjes, besa do të ketë amendamente. Në gjithë ato amendamente që ne vlerësojmë se mund të përmisëm atë cilësinë e normativitetit kushtetus të kushtetutës Republikës Maqedonisë, do mundohen atë intervenojmë, për fuqia jonë politike, mrenda, pozita jonë sa është fuqishme mrenda, jo çështje që do vlerësohet, do mundohen atë mrenda debati demokratik, për shkak se shpesh të politikanë në Shqiptarë, të gjithë partitë politike shqiptare, gjithmonë kur vinë çështjet që janë kontestuese për shqiptarët, gjithmonë themi se po kushtetuta na kufizon. Unë e mora pjesë vetë si deputet gjatë debatit për ligjin për gjuhët, edhe gjithmonë edhe nga shumica shqiptare që është në qeveri, si gjithmonë thoshte kushtetuta na kufizon që gjuha shqipe të jetë e barabartë. Që e këtë moment kemi mundësi bëhet hapje e kushtetutës, debatohet rreth çështjeve kushtetuese, hajde ne si shqiptar, gjithë partitë politike shqiptare, edhe BDI, edhe BESA, edhe Alianca, edhe PDSH-ja të bëna së bashku, edhe t'i parashtrojmë amendamentet me cilën do ta përmirësojmë cilësinë e normave kushtetuese, edhe me këtë besoj se jo një herë për gjithmonë, po mendoj se një pjesë të madhe të çështjeve kontestuese shqiptarëve mund t'i shtrojmë tavolinë, po besoj se edhe mund t'i zgjidhë. Unë mendoj se çdo iniciativë ndryshimeve, të cilët nuk janë kundërshtim me marrëveshjen e Prespës, nuk janë kontestuese, as janë shantazhim. Është pjesë e vokabullarit i cili përdoret. Se çdo përmirësim i kushtetutës, partoja me Fadilin, është përmirësim i kualitetit të jetës qytetarëve. Edhe nuk duhet kjo të shihet si shantazhim, edhe ne si pjesëmarrës. Po mua më pajtë unë, po vetëm ta përsej që kemi një shantazhim po. Jo, jo, për paraburgime, po kupton? Jo, ajo me paraburgimin është tjetër çështje, çështja e iniciimit disa ndryshimeve kushtetuese, cilat nuk kanë të bëjnë me pamundësimin e realizimit të marrëveshjes së Prespës, as për partnerëve tonë ndërkombëtar, po as për bashkëtarëve tonë maqedonës, nuk duhet shihen si shantazhim. Ajo është përmirësim i kualitetit. Ne e dimë gjithë se një nen i kushtetutës, për shembull, ka influencë negative te regjistrimi i popullatës. Ka. Domethënë çdo narrativ 20% që fsh. Tash unë nuk jam deputet, Fadilin duhet ta bëj. Jo, pasi unë mendoj se me një qasje pozitive, ajo pjesë ndryshohet se gjithë deputetët në parlament e dinë se ajo është frenues i lëvizjeve. Jo, nuk është inkurajues. Tash ne mund bëjmë cinik, po de facto ajo definicion është i zbuluar 2001-shin për shkak se nuk kishte as atmosferë, as kurajo politike që ajo të realizohet. E tash ne, nëse iniciohet ajo çështje, nuk duhet ta per se kështu ta definojmë si shantazhim, është kërkesë i përmirësimit. Për se kjo kusht nuk thashë në tash, për punë. Jo, jo, ashtu në piti, shokë e Milveri, ja me të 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 Nuk është shantazhim, është realisht përmirësim. Nuk përmenda shantazhim, më fadilja. Unë të thëmë unë që mendoj. Unë mendoj se qdo iniciativë, mire elaborume, bashkëpunim me deputetese, fadilitase, duhet numra për të bëhatë ndryshim. Edhe duhet 61, nuk duhet 81 për ta... 61 për fazën e amendo... 61 duhet për të ndryshu amendamente, për ta përmbyllë. Në fond, kushtetutën duhet të thit, pa jo për çdo amendament veçanë. Qartë. Domethënë, me një qasje pozitive, mendoj se disa ndryshime dhe përmirësime bëhet. De facto, kushtetuta jonë ka shumë mungesa. Një prej tyre është edhe një autorizim që ja kanë dhënë edhe kryetarit të shtetit, i cili na e bllokon te procedurën. Domethënë, duhet të mendoni edhe për kështu ndryshime, cilët janë të vogla,
po janë kualitative, edhe mendoj se nuk do të ketë në debat. Do sigurisht do bëjnë ndonjë kompromis edhe me opozitën maqedonase, se nëse duan një kuadrim më të madh të opozitës. Procedura çe besoj që shumë vonësh, për ta çetuar opozitën, më merr mendja vonësh. Ama çdo amandament de diskutohet ka aty. Mirë, mos të është von, aty do të thotë. Kanë çështje që besoj edhe brenda këtyre ti debati fokusi vendoset te pozita maqedonase dhe opozita maqedonase. Edhe ne shqiptarët mbeten anash. Po çdo gjë tash u fokusu, tash vëmëroja do t'i përkrahen ndryshimet kushtetuese. Edhe ne, fakt. Ne tash shqiptarët mbeta në jashtë procesit. Nëse ne prapë them, unë jam përfaqësues i një partie politike, jam i lëvizjes Besa, si parti opozitar. Mirë po, nëse ne shqiptarët, gjitha partit politike shqiptare, a gjitha programet e veta, deklarimet e veta, të paktën publike, në shkruesit e deklaratës partive politike shqiptare, gjithë janë deklaruar për barazin shqiptarve, jo për përqindje, për gjush shqipe zyrtare, për përfaqësim shqiptarve në institucionet barabartë, për simbole kombëtare. Nëse ne si shqiptar, 23 deputet që jemi aty, kemi qëndrime unike dhe dalim në mënyrë unike, i përfaqësojmë interesat tona, unë besoj se krijohet klim pozitive që këto kërkesat shqiptarve të pranojnë. Mirë po, nëse ne që i ndigjojmë arsyetimet, veçanërisht nga partia politike shqiptare në pushtet, se nuk është koha që ne të hapim çështje të tilla, se tash është shumë e rëndësishme çështja e marrëveshjes së ratifikimit dhe ndryshimit të enit. Edhe ne duhet t'i lejmë këto çështje shqiptare për periudha të ardhshme, atëherë me siguri se duhet presim edhe 10-15 vite të tjera që ndoshta kushtetuta ndryshohet, po të bisedojmë për këto çështje. Dy çështje kisha dashur Fatmir në këtë, se do të ballafaqohemi tash këto 3 muaj, sidomos ti si drejtues, problemi kemi kështu. Edhe pse pak a shumë muaj mund ta parashikojmë edhe përfundimin e kësaj. E para është atmosfera shumë e rëndë të ndërhyet jashtë asaj që parashë marrëveshja e presë. Sidomos për çështjet që ka bën shqiptarët. Me etnikun. Po. Mendim është shumë e shtatë atmosferë sepse procesi procesi është nisur shumë mbrapsht. Unë do flas se si do ishte mbarë. Procesi është nisur duke filluar nga formimi i koalicionit me një legitimitet diskutabel te pjesa maqedone nga ana e LSDM-s. Koalicioni edhe sidomos referendumi. Në referendumi do thotë e vështirëson, në të cilin normalisht do ketë shumë të vështirë, ndoshta edhe lidha socialdemokrate, edhe po të ketë dëshirë dhe vullnet ti ndëgjon partneret e vet për ndërhyrje pak a shumë Albertin që e përmendi, do të jetë shumë e vështirë. Mos harrojmë edhe presionin e faktorit ndërkombëtar. Edhe presion që të heshtet, edhe ajo edhe kjo çështja tjetër deputeti pak e preku, sepse edhe ne këtu pjesa komuniteti shqiptar në Maqedoni jemi si thush nuk ditë përdori një term më të butë aq shumë se duhet NATO në bëjë me çdo kusht, se vetëm ne shqiptar po him. Apo tan, do thotë aq shumë kemi krijuar atmosferë, aq shumë domethënë edhe në farforme kemi lënë edhe shumë çështje të rëndësishme që kanë bojnë me jetën tonë përditshme. Edhe me statusin, se kur statuta nuk hapet e kemi lënë si në rend dytë në rregull. Tek e fundi integrimi i Maqedonisë në NATO, integrimi i Maqedonisë në BE, është interes i shtetit, si edhe interes, edhe është interes i qytetarëve të Maqedonisë, do thotë edhe shqiptarëve dhe maqedonasëve dhe gjithë tjerë. Kur gjë veçantë shqiptar nuk fitojnë. Domthonë është ekskluzive, domthonë e dy komuniteteve, normalisht në pjesë ka në pjesën maqedonë është kjo çështje emocionale e enit etj. Se ti shoh gjitha partitë e para. Edhe dita, po nëse kthehemi edhe në matematik, thjesht, nëse ky proces do të përfundon kështu me marrëveshjen e Prizrenit, me marrëveshjen e Prespas. E mirë shkoni Prizrenit. E kemi marrëveshjen e famshme 2001-shit. Të aktualizojmë një marrëveshje të re. Të re, po. Me marrëveshjen e Prespas. Ti merë, do të një farforme, një pjesë e vëmëros, veç një tashe dimni, akoma në kubo publike, fitoja me si. Do në fitun një qka. Në thonjë gjitha, po e thema në. Në thonjë gjitha. Po, e presmi, po tash kemi drejt me qenë se jemi, do të të mirëmi me publicisti, kemi drejt edhe diçka. Dëgjojmë kërkëndjesën, dëgjojmë kryu ministrin se dolin konferencë kështë të dëgjojmë bashkë edhe të presim në kryu parlamentarit vija. Thank you.
do thot integrimi në NATO në BE është e përgjithshmja, dhe tash nëse këtë piramidë bresim të poshtë në rrafshin politik, kush që ka fitoj, kush që ka humbi, fatkeqësisht do thot vëmëroj ato që thamë, një pjesë e vëmëros, do më dhanë fitun amnesti, ose do të fitojnë amnesti, të paktën kështu janë nishanet, ajde më sa themi me siguri, po të shomi dhe ta presmi, se këtë nuk kanë votu për. Lidha Social-Demokrate, Kryeministri Zaev, normalisht do thot me këtë, do këtë aurorën, si do mështë faktorin ndërkombëtar që është, realisht për guximin që jini këti procesit, normalisht që e meriton. Nga ana tjetër, faktori shqiptar do thot, do të përfundon me atë të përgjithshme. Nuk po du mu fut, aty të amnestia ka duhet të çmimin që e paguajti faktori politik shqiptar në incidentin 27. Po, në qa. A rrezikon vendi, shumë sinqerisht për përgjithse dhe prej profesorit do presë përgjigje, a rrezikon që të unë në numra? E para që ishe 4 procesi gjyqësore të cilat neve këto po themi që mund të ketë një amnisti të dhënë për ta apo një fali për vepra që ka bërë, po shoh që edhe kryeministri Zaev doli. Do shtas doj parashtroj pyetjen fare të presë nëse do të nisë me të parën apo jo, se i pas kam bledh edhe deputet të tjerë, po shoh edhe deputet që ka bërë. Po, zëti Gjaferi që nga konferencë dhe deputet i shumicës. E ta i shohem kryeministri që do thotë. Me siguri, o nëjse, me busqesh, nuk dyshaj, 80 vota u siguruan, ta një doshojmë të cilët janë hapa që shpresoj se të nashat. Përshuveni grajeni në Republika Makedonija, uqituan përcilatele në Sobranijeto, përshuveni pratenici, përshuveni mediumi. Deneska e historiski den za nashata zemlji. Zajedno napišavme istorija. Откако огромно мнозинство од излезените гласачи на референдумот го одобрија договорот од Преспа за членство на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, денес Собранието на Република Македонија, следејќи ја волјата на граѓаните, со двотретинско мнозинство овозможи да зачекориме низ отворените порти во најголемите западни сојузи на светот. Македонија ќе биде дел од европското семејство. Нашите сонови и визии за подобар живот во подобра земја ќе бидат исполнети. Ќе пристапиме кон двете најмоќни организации во светот како полноправна членка, како независна и горда земја. Со оваа историска одлука, нашето пристапување во НАТО, кое веќе во тек, ќе продолжи со зголемен интензитет и со јасен исход. И процесот на членство во Европската Унија ќе започне веќе следната година. Го имаме датумот. Ова е историски момент. Сакам најискрено и најдиректно да му се заблагодарам на секој пратеник за оваа историска одлука. И особено сакам да им се заблагодарам на оние храбри пратеници на ВМРО-ДПМНЕ и нивната коалиција, кои го ставија интересот на државата и на граѓаните над партиските интереси и гласаа за, и покрај непотребниот политички притисок од страна на нивното партиско раководство. Децата на Македонија ќе бидат горди на сите нив, како и на сите пратеници од мнозинството. Сите ќе бидеме горди на нашите пратеници. Во овој момент, луѓето во Македонија се горди што имаат вакво собрание. Секој граѓан на нашата земја е горд на покажаната одговорност и храброст. Уверен сум дека го делам чувството на гордост на секој наш граѓанин за подготвеност да се прифати овој исчекор за доброто и иднината на нашата земја и за нашиот народ. Со вакви одлуки луѓето стануваат херои. Денес заедно напишавме историја и вие сте многу повеќе отколку само дел од неа. Вие денес, почитувани граѓани, самите станавте херои во историјата што ќе ја раскажуваат идните поколенија. Бидете сигурни, луѓето во Македонија нема да заборават што направивте за иднината на земјата. И бидете сигурни дека, како премиер, јас останувам на зборот, дека ќе ја гарантирам вашата сигурност и сигурноста на вашите семејства, почитувани пратеници. Денес
ја надминавме големата пречка што стоеше пред нас и меѓу нас. И ја изградивме државотворната коалиција, коалиција со граѓаните, за јасна и стабилна иднина на сите граѓани. Да ја одржуваме силно оваа коалиција со граѓаните, бидејќи нашето патување кон поубава иднина, кон нашето членство во Европската Унија и НАТО, што туку започна. Ајде сега да направиме долгиот пат, да биде покус. Ни предстои работа низ парламентарниот процес за спроведување на договорот од Преспа. Заедно ќе ги согласиме амандманите на Устав. Заедно ќе работиме на помирувањето, простувањето и на националното обединување. Бидејќи и тоа бара посветеност и одговорност. Паралелно со тој процес, останува да се фокусираме на спроведување на необходните реформи за да ги постигнеме европските стандарди. Правото и правната држава се наша обврска и тоа нема и нема да има отстапки. Почитувани граѓани, денес им дадовме нов, свеж старт на промените. Затоа мора да го продолжиме она што го започнавме денес во коалиција со граѓаните, коалиција на одговорност за еднината на нашата земја. Уверен сум дека заедно ќе одведеме Македонија во светла иднина. Имам порака и за почитуваните пратеници кои отфрлија одговорноста денес. Јас се уште не ја изгубив надежта дека и тие ќе се преиспитаат и ќе се приклучат кон одлучното градење иднина на нашата заедничка земја. Македонија оди по еден, единствен и јасен пат. Вратите се отворени. Приклучете се. Да живее Македонија. Да живеат граѓаните на Македонија. Поведете. Поведете прашање. Дигнитетот на пратениците е пред се и над се. Ги повикувам сите органи на истражување или било кој да провери дали има било какви инсинуации. Но истовремено кажувам, ќе гонам на суд до крај за ова валкано инсинуирање, манипулација и оптужби. Затоа што генерален секретар на една од најголемите партии во Македонија испреди такво обвинување. Не заради мене, заради дигнитетот на пратениците. Водевме транспарентен процес до крај. Зборувавме јавно за се. Разговаравме со пратениците. И гледавте не брзавме, полек, да има пријатна атмосфера. Само тоа беше важно. Јас сум убеден дека поголема бројката од 25 пратеници од опозиција. И убеден сум дека ќе се приклучи. Зошто? Заради Македонија. Заради иднина. Заради тоа што 80% стојат позади НАТО и Европската Унија. Заради тоа што и ВМРО-ДПМН и нивните коалициони партнери се за Европската Унија и НАТО. Заради тоа што играчки нема со едината на државата. Јас сум убеден дека следниот чекор ќе го правиме веќе заедно. Во најмала рака, во многу поголем број од денешка. Поведете. За мене сите пратеници се исти. Никој не е виновен додека не се докаже вина. Разговарав со сите, веројатно, и ќе видам чесен. Пораката на помирување, пораката на простување, охрана. Јас верувам дека ќе се изнајдат начини на вистина да направиме национално обединување, затоа што премногу ни е поделено обществото. Европската Унија и НАТО се веројатно единствена можност која што не обединува сите, и политички, и етнички, и религијски. И сега е моментот да се обединиме. Верувам дека тоа охрабрување, сите тие луѓе, водени веројатно и од делот да направат и покаение за тоа што се осумничени и обвинети, сите заедно направивме сериозен исчекор. Јас верувам дека ова е вредно. Вредно е заради децата, заради идните генерации, заради нашата мајка. Тоа значи, ни собраниски тела, формирани работни групи, на кои што ќе седнеме
и ќе најдеме начин за сеопшто национално помирување и простување. Цел. Тоа значи ни собраниските тела. Ако некад Зоран Заев, извршната власт или било кој од власт во држава прави некаде прогон со умисла, со намера, сакам веднаш тоа да го соопштим. Секаде и секој да го знае. Уште еднаш потенцирам. Никој не е виновен ако не му се докаже вината со правосудна пресуда. Исто така, секој во држава, почнувајќи од мене, заради тоа што сум прво извршната власт, секој во држава треба да се носи одговорност за тоа што е обвинет и за тоа што би било потврдено со правосилна судска пресуда. Судските процеси. Судските процеси ќе продолжат. Веројатно инстанциите правосудни, за кои што неколку пати кажувам дека немам намера да се мешам таму внатре, тие ќе си ги носат своите оцени. Затоа што сето тоа што ние го работиме, сето тоа пред кое што е исправена Македонија, е секако одговорност на сите во државата. Секако најодговорен е парламент, после тоа е извршната власт, па понатаму се сите други институции во државата. Сето тоа што ќе се случува во Македонија ќе биде транспарентно, јавно, на показ на граѓаните и ќе работиме исклучиво во правец на едината на оваа наша земја, на членството во НАТО, на почеток на преговорите со Европската унија, но да, и на помирување и простување. Многу е, редно е, навистина, да изградиме единство и да се обедиме. Ке седне парламентот и ке разговара, јас сум овде секој пат да помогам. Јас лично простив што е од првиот момент и како политичар просто. И верувам дека ќе изнајдеме начин да испратиме пораки на помирување и простување прво во парламентот. Затоа што народот по вертикала ни е поделен, реков, до општините, до секое семејство во држава. Затоа мораме да се обидиме, да преземеме одговорност прво ние, горе, кои што сме најодговорни во државата и кои што работиме во име и за сметка на нашите граѓани. Повелете? Нема потреба да барат. Апсолутно, институциите се постапуваат одма онака како што е по закон и обезбедено е секако гаранција на нивниот глас како пратени, на нив лично и на нивните семејства. И е, уште еднаш напоменувам, институциите се подготвени брзо да реагират согласно закон на секоја закана кој што ќе се случи. Македонија е исправена пред сериозна одлука и ние ќе реагираме. Господин новинар, јас само сум сведок на тоа што го зборуваат пратениците од вашето законување од собрание. Да, тоа е срамотно. Со пратениците имаше разговор со сите и ќе ги видите колку се на голем број. И ќе видите во процесот кој што доаѓа. Разговараме како колеги, како луѓе, едни со други. Да, разговарав јас и со пратеници кои што се обвинет за намерата овде во оваа сала да го одземат мојот живот и новие пратеници. Разговарав. Подадовме рака. И така разговараме, и така ќе продолжиме да разговараме. Затоа што редот да се помириме во држава. Јас апелирам до секој да се носи со својата одговорност. Не може само политичарите да бидат одговорни. Сите во државата, пред закон, исто носиме одговорност. Уверен. Дали има друго прашање? Имаш. Огромен број. Не би сакал. Тоа е нивно право. Пратеници, јас се апелирав и се надевам дека веќе во следните фази ќе се приключи. Пресериозен е процесот. Пресериозен е процесот и секако мора и единствено само така може по слободна волја на секој пратеник. Само затоа така е возможно да биде одржливо
ова денеска беше само одлука за потребата за отварање на уставни промени. Доправа нацрт амандманите доаѓа. Има дискусија, ќе се гласа за нацрт амандмани. Има јавна расправа, ќе се гласа исто со двотретинско мнозинство за амандманите. Ова треба да биде одржлив процес и навистина единствено е возможен, како што реков, во благопријатна атмосфера, со дигнитетот и достоинството на секој пратеник и на неговата лична одлука. Јас сум денеска среќен заради тоа што изнедривме двотретинско мнозинство за првата одлука, која што сум убеден дека ќе биде охрабрување за следните чекања. Јас знам дека 4 амандмани по договорот има, знам и за иницијативата на одредени пратеници, за да го зајакнат идентитетот и јазикот, тоа е во духот на договорот, знам и за иницијативите други за кои што разговара, апсолутно сум целосно подготвен, како што реков, пред пратениците во парламентот, да ние од главата дојдеме овде во парламентот, заедно со пратениците. Дај Боже со сите 120, да работиме на сите амандмани кои што се необходни, кои што ќе не поврзат и ќе застанеме заедно. А има шанси да го завршиме овој процес и со 120 гласа за. Ние добивме рок од 15 дена, денеска од собранието, прво од комисијата, денеска од собранието, буколно нема да штедиме денови. Зошто? Заради тоа што знаеме, колку порано завршиме, колку побрзо и грчкиот парламент ќе ја донесе одлуката, а и ние со тоа ќе станеме побрзо членка на НАТО, односно ќе го подпишеме протоколот кој што треба да помине на ратификација по земјите членки. Ви благодарам на сите. Дјуам, ендеджуам едhe Кријминистрин, ние пикаве пара, пар цена ти пармен, ishte сигурија, едhe të ПДВ-ве, едhe фамилјеве të тюре, се нën визова дhe këte, се та që do të гарантојме për сигурин e тюре, edhe të фамилјеве të тюре, sepse tani më kemi një коалиционi cilë është shtetë ndërtus, dërshavë të forna, ashtu të pak të nëjtha, foli për pajtimin, foli pra për halalën që neve tham këto, që doa bëjmë halal, i falim, po si falim në kështë amnisti, por në fond e përmendit që të gjithë votuan me vullnet të lirë, që i bie të ta kuptojmë publikisht që spati pazare, paktën prej atyre dushime. Siguria, po këthemi prap të siguria dhe me këtë besoj që do flasim edhe më shumë pastaj. Alben, më falë, Albert. Disa komentare kom dhënë edhe para kësaj. Ishte turpshme Maqedoni që nuk reagojshë ndaj disa kërcnimeve, tapta, edhe në rete sociale, po edhe në përmjet medjave tjera, dhe fatmirësisht dhe ditë të fundit fillon dhe të reagojnë. Ne kemi pas të ashak padi për Milenkom, për shemë. Po, e po. Që duke kemi pas në vitim e ratë, kemi kërku. Më thënë, ki shtetë nuk mund të ashtësinoj në përmjet ndryshimeve kushtetuse, marveshjes pres, pës bëtë andari NATO, Union Evropian, a kush mërin kujt t'i kërcnohet edhe t'kaloj pa përgjësi. Edhe mendoj se kjo është mirë që e filloj edhe fjalimin me atë, se ajo do t'i inkurajë edhe disa deputet tjerë, besoj cilët kanë bindje se është dashtë tjenë sot mrenda salës edhe t'votojnë, tjenë t'ullët edhe t'votojnë. Tjetër qështje është homogenitetin mrenda asaj shumite cilë votojnë. Po për sigurin, mendoj se është koha e fundit që seriosisht t'i qasen asaj punë, është papranushme të dalë t'ashtë sekretari Generali Vëmëro Dëpëmdes, të t'jë në fru rishfete, edhe ajo t'kallë pa përgjësi. Nëse ka dëkush që dëkujti ka ofru rishfet, ka prokuror publik, duhet të paracitet ajo edhe penalizohet. Në mund tash ne të folim edhe ne tjeret atë vërtet tyre, se unë sonte në dy mediume spaku i pash disa autoparlantë. Të njëtë spaku, cilët atë informat, cilën e promovoj sekretari Generali Vëmëros, fillun të apërdorin si fakt. Neve hullumtuan, e kemi edhe deklaratat, e kemi në nuk ilshova, qëllëm ishde im tashne, e kemi pyjtë se cilin deputet, e kemi prit paraderes, du gjoni, ta mam gazdari, kemi pyjtë se cilin deputet, e kemi prit asë njëri prej deputetve të koalicionit dhe mërodu për mënej, asë njëri s'ka thanë që ju kanë ofru pare, asë njëri para mikrofonit. Publikisht, jo që themi na me la qështjen apo jo, se tash përprejsim edhe krye parlamentarit bje dhe do flasim edhe me te. Por publikisht, asë njëri për tyre para kamrës nuk pranaj. Që i ka ofru, apo ka dëgju që dikujt për kolegëve dhe t'i si do qofta, ja? Për me mbështet deklarat në vëmëro dhe përmërës. E po prane, mendoj se gjdo kërcnim, pa marësisht tash a vjene dhe prej pozitës, ose prej opozitës, ose prej gjetarëve t'lirë,
duhet të penalizohet, duhet sankcionohet se nuk mundet të lejohet në shtet thashë, i cili synon bëhet pjesë e familjes demokratike, ato veprimet kalojnë pa u ndëshku, ose pa u hetu. Profesor? Unë mendoj që secili duhet të kontribuojë, qoftë edhe qeveria, qoftë të gjithë institucionet, edhe ato që janë shtetërore, edhe ato që janë jo qeveritare, që të arrojnë qetësinë, kontribuojnë që procesi të ecë më tutje, sepse është interes të gjithëve. Normalisht që politikë borsit e kanë përjetësi më të madhe, por nuk do të thotë që edhe mediumet edhe ne që jemi në për institucionet në ndryshme, duhet kontribuojmë, mos japim dezinformata, mos bëjmë atë gjuhë nacionaliste të depruar si që kemi, sepse më letë tek populata, për shemu, për nuk ka punë atë shkohet me fjalorin populista apo nacionalist, është shkoha për projekte të mëdha, është shkoha për të ecë procesin për para dhe shpresoj që cili duhet kontribuaj. Mirë, krye parlamentari, na erdhi këtu në studio, neve do e ullim, do e bëjmë një pauzë të shkurtër, i lutëm, zëtë krye parlamentari ullë në, do e bëjmë një pauzë të shkurtër publicitare, që ta komodohemi të gjashtit në studio dhe do këthejmë. Mirë së erdhët, të përshëndetit, krye parlamentari, mirë së erdhët.